Një sfidë e re që po rrezikon jetën e adoleshentëve po qarkullon në platformën TikTok. Para lajmërimi vjen nga kryetaria e Autoritetit të Medias Audiovizive Armela Krasniqi, e cila përmes një statusi në rrjetet sociale ka njoftuar prindërit dhe adoleshentët për këtë rrezik. Për shkak të kësaj sfide kanë përfunduar në spital në Rumani 10 adoleshent me fraktura të rënda. Loja quhet Sfida e Supermanit dhe konsiston në hedhjen me njërën dorë përpara njësoj si personazhi për fëmijë Superman. Nëse kapesh nga mish shpëton, dhe nëse jo, përfundon me gjymtyr të thyera.